فاطنه رضي الله عنه بربايامين صلى الله عليه وسلم كان رسول الله صلى الله عليه وسلم احسن الناس ادرغو رضي الله محمد صلى الله عليه وسلم ايش نيريو مئ مير وكان اجود الناس وكان اجود الناس ايش نيريو مئ بوجار وكان اشجع الناس ايش نيريو مئ تريم مئ تريم سيتجيث edhe sarliu ose hamza ose omeri se tijith ka më guzimtar. Thot një ditë wala qad fazia ahlu al madinati dhat al leila. Një natë prej natëve u trishtuan banorët e Medin, medines. Sepse në të dhe qka, në larkësi. Mirë po ishte natë, kur të gjithë kanë qenë duke pushuar. Fën tala ka, ka nasun kibela saut. Dhe disa prej njerëzve u drejtuan drejt asaj ushtime që dëgjuan dhe duke shkuar ata drejt atij zërit, të çojnë se ç'po ndodh për të pritur rrezikun lart familjeve të tyre, duke shkuar në atë drejtim e pan Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, i cili ishte duke u kthyer prej atij vendit ku sepse penga me zemë i pari ishte më njëherë, domethënë, kishte marrë Atin e Ebu Talhas, domethënë, me çpejt pa e shaluar, pa shal kishte shkuar dek atje deri te vendi ku kishte ndodha ajo ë ai zëri i trishtushëm dhe derisa të tjerët po shkonin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte duke kthyer thot e enes radiallahu anhu fatalaqahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajian wa qad sabaqahum pejgamberi allahut i takoi njerëzit tani të cilët ishin nisur drejt zërit mirëpo kishte duke u kthyer i cili kishte shkuar përpara tyre dhe i cili ishte hipur mbi atin e Ebu Në qafën e ti kishte shpatën dhe ju thashte njerëzve, lem të rau, lem të rau, që të cohoni, që të cohoni, nuk ka të dyqka në më thonë të rëzikshme, që të cohoni. Ky është Muhamedi sallallahu sallallahu alaihi wasallam. Kjo ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe këto virtyte i kanë pas të gjithë pejgamberët Allahu subhanahu wa taala. Përndryshe ata nuk do të të regoheshin aq a, në thënë të paluhachëm, aq këmgulles, aq gudzimtar në kumtimin e, e fjales Allahus për në tala. Në Kur'an e gjemë edhe në surën taube, një ras tjetër, ku të regohet për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe shokun e tij më të afërt Ebubekrin radhiyallahu anhu. Ëh, tregohet, do të thonë një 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 trimëri dhe një një guxim i i papërshkruar. Ma për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo nuk ka ardhur nga zbrastira, po nga imani që ka mbushur zemrat e tyre. Një imani me të gjitha kuptimet e tij, me sinqeritet, me bindje, me mbështetje tek Allahu subhanahu wa taala kështu më radh. Allahu i madhruar në Kur'an, në surën Tauba ajeti 40, illa tansuruhu, faqat nasarahu Allah. Nëse ju nuk e ndihmoni, është fjala për Muhamedit (s.a.w.). Ata e kanë ndihmuar, ata e kanë ndihmuar Allahu. Id akhrajahu alladhina kur id akhrajahu alladhina kafaru kuran zaran muzbasim tarat nga vendi i ti. tij. Dihet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam qëndroi 13 vite në Mekë duke thirrë njerëzit dhe duke mos ju tremb syri par para kërcënimeve të ndryshme, dirisë Allah uspana të la i dha leje që të emigrante në Medin. Që nërej përmësan 13 vite të plota duke i thirë, kur e shetët dhe i dhejtarët e mekës në besimin në një shmërinë Allah uspana hua Dhe kur Allah uspana hua të i dha leje për të bërë hijret, për të emigruar në, në Medinë, Atër, a i zgjodhi që atë të ashoqëri vetëm me bubekri, radiallahu anhu, dhe këtë e bëri në më një mënyrë strategjike që është përplot mësime dhe dobi që nëzirën, dhe me thënë nga këto levizje dhe nga këto skenat të jetës e përgëmberit sallallahu alihësën. Pra thëtë Allah, illa të nësuruhu, nëse ju nuk e ndihmoni, Muhammedin është fjala, sallallahu alaihi wasallam faqad nasarahu allah ata e ka ndihmuar allah allah e ndihmon ata iz akhrajahu alladhina kafaru kur mos besimtarët e nxorën ata nga vendi i tij thani ithnain vetë dyti jo më shumë vet dhe i dyti ishte me ta Idh huma fil ghar kur ata dy ishin në shpellë bëhet fjalë për shpellën thaur e cila ishte në drejtimin e kundërt të Medinës sepse i dhujtarë të mejkës shpallën një, një shpërblim të majmë për ata i cili dhëtë asjel kokën e Muhammedi sallallahu aleyhi o sallam. Premtua një qëndeve për ata të cili dhëtë asjelin kokën e Muhammedi sallallahu aleyhi o Dhe ata e kishin parashikuar se aji mund të emigronte në Medina atje ku kishin shkuar një numër i madhë i besimtarve. Dhe që të gjithë u nisën në drejtim dhe një pakic pastaj u, këthi, u, u, u shikuan në anën e kundërt, do të thënë të të Mekës para, jo në anën e kundërt të Mekës faktikisht, sepse të gjithë ishin orientuar në në veri të Mekës, sepse në veri ishte, do të thënë drejtimi që çonte deri te qyteti i Medinës. Mirpo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u drejtuan në jug. U drejtuan në jug të Mekës në anën e kundërt dhe u strehua në një shpell të, të vogël që quhet sh, më thonë garë thaur më thonë shpella e, e thaurit mirë për nuk ka qendu një shpella e thell ku ka, ku ka pas mundësit për janëve sër Allah e samë të fshihet dhe të mos hetoj as kush gjurëmët e ti. Thotë Allah usma, idhë huma fil garë. Kura ta di, më thonë Muhammed Sanë dhe Bubekri ishin në shpil, idhë je kulu li sahibi hi kur i tha shokut të tij Muhammed alayhis salam la tahzan inna allaha ma'ana mos u brengos mos u pekllo sa allahu është me ne